S'mon me zinxhiri me me ndale me vazhdu kët shumë. Ok, jo, Diego. Ndale pra, si e shihni. A ndale. Po thjesht po lodh me ne kaq. Ha? Po që ka këtu tasa, këtu ka një gjë negative, normal që do vë. Se zinxhir, zinxhir, këtu e çojmë pozicion 2. Çe, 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 çe. Shefe, shefe. Hello, my friend! Ja t'ja bo me dorë vlak. Qe be, prit. Luja një herë me dalë jashtë. Po shumë zotin që penali, hes nga të qëre që se një vrizi në gjirë. Qe be, Maria? Qe? Hello, my friend! Ja t'ja bo me dorë, Maria. Qëre zinë gjirë, qëre zinë gjirë i nalë qëre? A li vrizi në gjirë, që pëtët Maria? Mënë me li vrit, pak, a mu që ka shumë e marë, veç duhet me ushtihën, ose me pasë shumë. Ta, hek të knej. Si dhe stonë se e ti shumë. Qërë se këta të regjus, mund se këto kamera të reja, kopën e bëdej janë minë fare. Që të u, mund një kopë atë u lukë. Jo, në më vërë zvalë, më shtë lukë. A, më së poni fëmijë zvezda. Sotë të lukë të madhoja. Kejtë, mi shumë drita të shumë. Ok, Bart, kini ashtu tash për një orë, vetëm do e vazhgoj. Një orë, vetëm do e vëshkoj. Qëre? Analit apo stani? Që pëtët Maria për livrinë? Filoj, pasha zoti, filoj. Ka... I kopar, i shumë. Tu të mëra vëzë, s'ka shumë të tu. Re, barë mos e luj. Barë, po të bëjnë pe vetit ata koflartit. Vetë mos e luj, këta. Po të bëjnë për të vetit. Po të pe vetit. O, sa mërë. Qa ta, dhe? Qa ta? Re, fleqa ti, re, fleqa, mos e majde ko. Jo, së më të ardhëm, ke prisgara. Sa t'i i kështë e filo? Ha? Sa t'i i kështë e filo? Shko, filoj! Jo... Së lije të mërë atë qështë? Sire... Në të surë, ma... Ku? Atje? Nëse sa shko gjo... Në shko ullë atë e nësë... Në më dhamë një aldi pitraja më të një gjo... Por së të që ka qëllë të dhëshë, gjelë? Në të burë t'kabë më të qëtitë dhe t'bja peqët e ti... Të më qëtitë dhe gjelë... Ska më parë në më kujit? E që ta shio, që? Më kur do ajni, më? Po më ardo se në njështësh. Se që ta të lodhë, dhe thotë. Që hupi meni, në pak më stutën ka qënë. O, sa valë? Në në arë të soba flejtës. Nga një natë, kërë im qu, kërë im ka dorë gjumë, mi serizisht me... Kalzumë, më ka do këti, o laqa, njec, njec, atje ndodhë më gjumët. Njec, njec, më ka do. Pa, më unë vetë këmë dalë këmë pitë cigare, kejtë njëni këmë në gjumë, këmë dalë vetë këmë pitë cigare. Kejtë dritët e shukme, këto vesh, këto e në këmë të kalla, këto të muzikës, këto. Po, vesh ato, këto nga. Ato se këto shukën, këto të majët. Po, apë shukën. Këmë pitë cigare vetë, edhe këmë himre edhe. Edhe